Dhe përveç hipertensionit ju përmondët në pjesën e shtadzanive edhe aritmit, edhe unë nuk do t'i lia pa përmondur, në se nuk janë një problem kaq që madhorë, sa uh, të themi hipertensioni, apo tensioni lartë dhe prej klamësia, por gjithës si vihen re, apo jo? Absolutisht që po, uh, aritmit realisht problem madhorë janë, por varet nga loj aritmisë, me cilën diagnostikohet, apo loj aritmis me cilën prezentohet pacienta. Êshtë e grupi aritmive që nga njerë e shtjesht angthi. Angthi. Angthi i shtazanis. Loja hormonale, kontrakcionet uterine bëjnë që gjdo pacientet të kejtë shumë angthi gjatë shtazanis dhe me rritjen e moshës dhe shtazanis rritet angthi dhe këto mund paracitën si ndjesi aritmis të pacientes. Realisht nuk është gjithmonë aritmi, është tjesht njërë rritja e rafjeve të zemrës mbi atë normën që ka pas pacientja. Normalisht rafje të zemrës të një njëri janë nga gjithë gjithë dheri në qindë rafje në minutë. Duke menduar që pacientit të janë kresisht mosha të reja, mund të ndodhë që ti kënë dhe gjithë dhe shtë djetë edhe dheri në qindë. Problemje sa rritesh mbi atë që ke pasur para shtë Me rritjen e moshës së shtë të mund të rritenë, 20-30. Problemi si e përjeton pacientja. Përjetimi pacientjes është shumë i rëndësishëm. Sepse fut është ai qerthulli, jo? Vet rafjet e që të sidon duken tani... që janë më të shtuara, të japi nank, pastaj ato shtohen më shumë dhe nuk del nga ky kë... nuk del nga ky lloj. Dhe sidomos tani mundësia e këtyre pajisjeve digjitale, orave, aplikacioneve të ndryshme, matjes së tensionit që tregon frekuencën, nganjëherë pacientët nuk kanë asnjë lloj shqetësimi, u ka shkuar frekuenca rafjet e zemrës. 100 110 dhe panikohen. Uh, sigurisht që është mirë që të vlerësohen. Çdo pacient cila ta ndjesin e palpitacionit, pra të rafjes të shregull, e cila ose të rafjes të qregullët, e cila përjetohet në mënyra nga më të ndryshme. Dikujt i duket cikur si i mbahet fryma, dikujt i duket cikur si i shpon ditë shka, cikur si i zur, zuri dikush në thytë. Ndjesia e përjetimit të palpitacionit është shumë e ndryshme. Dhe, dhe po, ndërkohë ndërko është edhe traumatike, ose të, të futangëthin e gjitha kjo. Sigurisht, që të dalësh nga kjo lloj traume është mirë një vlerësim. Një është kardiologu ai pastaj që e ndan, do ta do ta mbylli këtë punë thjesht me një EKG. Nëse do ta bëj një vlerësim më shumë se sa një EKG, pra një monitorim 24-48 orë, sigurisht që në këtë rast vlen patjetër një ekografi kardiake për të parë nëse uh, ka ndryshime strukturore apo funksionale në zemrën e një pacienti e cila bëhet shkas për aritmin sepse ne me ka genë vlerësojmë vetëm vë e elektrike të zemrës. Realisht e vlerësojmë në momentin që shofim pacientit. Për ndër e shumë në rëndësishme të digjojmë pacientin për ankesat e veta, të vlerësojmë, të diagnostikojmë dhe të ndjekim. Por, kemi një problem. Në shtetë zanat nuk i kemi shumë të letë dhënjen që dhe atyre medikamenteve që shpesher a jo, a jo janë uh, antistres. Po, më kujtohet ani që kam pasur një mesaj kur kemi diskutuar në studio aritmit dhe, dhe zakonisht akojnë uh, uh, populata, po thëmë për të dy gjinit tani, kur shtrien nga ana e majtë? Mos kemi një anë të caktuar? <të> ja, jo, nuk ka lidhje kjo, është kjo kjo një mitë. Kjo është një mitë, ma dihe shtazanat mirë bëjnë të, të, të shtrien nga anën e majtë nuk është një mit, por në përgjësia njërzit të cilët janë me një nivel të lartë stresi, ose njërzit që kanë frekuensat larta. Po të japë një shumë të thjeshtë, është një soj si kur nëse ke rafjet të shpejta, pra ke vrapuar. Në këtë rast, shtimi rafje dhe zemrës është fiziologike, sepse rritet kërkesa për oksigen e miokardit, qarë bon trupi është për shtatur, duke rritur rafjet e zemrës. Një njëri që i ka të larta, por të nuk të vjenë për të shtrirë në atë moment që të shtrihesh për të lecuar. Njëri u, rinë në një pozicion, ullet, të lecuar në rafjet e zemrës. Një njëri cili është me rafjet shpejta, pra një shtazan, e cila ka rafjet e shpejta, në momentin që shtrihet, sidomos me rritjen në... e jave apo mojve të shtazanis, dhe sidomos kur kanë marë shumë pesh gjatë shtazanis, është mirë që mos të kalohet një mdjetë, dëmë djetë kilogram dhe në fund të shtazanis. Kur janë obeze që njësin shtazanin me mbi pesh, është mirë që mos të kalohet më mirë se 6.7, po the mirë dhe 7 kilogram, pra shtesa, për ato që e njësi me bipesh, 7, 7, 7, jo, jo më shumë se 7, <laughs> 6.78, e ka jo, po po të 7, atyre, për këtu grupë pacientes, është, uh, këto, sigurisht është mirë që mos shtojnë, E gjithë kjo, duke e shty zemrën, pacient e ashtë shtrir u rrita të ndjesin e angzit. Pra ndaj në përgjithsin e këture, pozicioni majtë asë është më shumë një mitë që njërzit ankohen, flasë për uh, subjektet të cilat janë pacientet të cilat janë normale. Pacientet që kanë patologjera të sektuara, për shumë një paciente e cila është me suficiencë kardiake, uh, nuk është të rridot shtrirë. Do pa tjetër disa e stikë që të mbaj kokon... Që të mbaj uh, edhe pozicionin. Që të mbaj kokon ngritur. Po nëse flasim për njërzit normal, nuk uh, ka problem nëse duen shtrirë. Por nuk rekomandohet shtrirja sh, uh, sh, uh, në shpinë, sepse në këtë rrasë, kur pacienta ngrihet, mund të bëjt dhe hipotension. A, nuk është që Në fakt kjo njëhet edhe në A, populat që mund të ngrit më, direkt, po, se mësung... mund të kesh luatje. Ose lua mund të një shtrirë në shpinë për pacientet të cilat te janë me... Uh, kur janë ato jaftë e fundit të zeni. E fundit që edhe me zorë pas taj rëndohet edhe pesha edhe ankti shtohet edhe ditë dit pas dite.